Ruzarja e zojës që zgjidh nyjet. Kjo ruzare që quhet nëndiqi ruzares e zojës që zgjidh nyjet, është një ruzare drejtuar zojës, që ndërohet me këtë titull, pasi duam të japim zojës në duart e saj nyjet e jetës sonë, që ajo të na e zgjidh. Sidomos ato që nuk arrim të zgjidhim me forcat tona dobta, ato më të vështirat që na bëjnë të vuajmë më shumë. Kjo ruzare thuhet për 9 ditë rresht, për të njëjtën nyje. Në emër të Atit, të Birit e Shpirtit të Shenjtë, amen. O Jezus, dashuri e ndezur, sikur të mos kisha fyer kur. O jëmbli Jezus, me hirin tënd të shenjtë, zdua të të fyej më kur. Amen. Misteret e gëzimit. Misteri i parë i gëzimit, lajmërimi i kryeangjëllit Gabriel, zojës Marie. Atyn që je në qiell, u shenjtërofte emri yt. Artë mbërtria jote u bavu nesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirplot, Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët. Tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna a hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna a hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna a hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna a hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna a hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Misteri i dytë i gëzimit, takimi i Virgjërës me Shenjtën Elizabet. Atyn që je në qiell, u shenjtërofte emri yt, artë mbretëria jote, u bavë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi.
Shenjtja Marie, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes sonë, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Misteri i tretë i gëzimit, lindja e Jezu Krishtit në shpellë të Betlehemit. Aty ynë që je në qiell, u shenjtërofte emryt, ardhë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Marie, hirplotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marie, nëna hyjit, lutu për ne mëkatarët,
tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Dita e parë. Shenjtja Mari, nëna ime e dashur, që zgjidh nyje që lidhin bitë e tu, hapi kratë e tu të mëshirshëm drejt meje, të japë sot këtë nyje, dhe çdo pasoj negative që kjo gjë provokon në jetën time, të japë këtë nyje që më turbulon, më heq lumturinë dhe më pengon që të bashkohem me ty, Mari, e me birin tënd Jezusin, shpëtimtarin tim. Po drejtohem ty, o Mari, që zgjidh nyjet sepse kam besim në ty, dhe e di që nuk ke lënë kur pas dore një birë, më katar që të përgjërohet që të ndimosh. Besoj që ti mund t'i zgjidhësh këto nyje, sepse je nëna ime. E di që do t'a bësh, sepse ti më do me dashuri të përjeqme. Faleminderit, nëna ime e dashur. Maria që zgjidh nyjet, lutu për mu. Kush kërkon një hir, do t'a gjej në duart e Maris. Misteri 4 i gëzimit. Prezantimi Jezusit në templin e Jeruzalemit. Atyn që je në qiell, u shenë të roftë e mryt, ardë mbretëria jote, u ba vunesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme na e jep sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, po në liron nga i keqi. Amen. Të falim i Mari, hirë plotë, zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër soti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarë, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarë, tash në fill të vdekjes son, amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë jetës, amen. Misteri i 5 i gëzimit, gjetja Jezusi në tempull. Atyn që je në qiell, u shenjtë roftë e mryt,
Artë mbërtria jote, u ba vunesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në të ndim, po na liron nga i keqi, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Të falim i Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut të ndë Jezusi. Shenja Mari, nëna hyjt, lutu për ne më katarët, tash në fillë të vdekjes son, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës, amen. Të falimi mbretëresha, nëna e mëshirës, jeta, mbëlsimi e shpresa jonë të falimi, ty të thërasim në të shkretët bitë e evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lotë. Deh pra, pajtorja jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu, sili prej nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barkut tëndë, pas kësaj shkretie na e kalzo, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, virgjëra Mari, amen. Lutja e Maris që zgjidh nyjet. Virgjëra Mari, nën e dashurisë mrekullueshme, nën që nuk ka braktisur kur një nga bitë e saj që thret ndim, nën duart e se cilës punojnë pa pushim për bitë e saj fort të dashur, sepse janë të shtyra nga dashuria hynore dhe nga mëshira pa fund që del nga zemra jote. Sile shikimin tënd drejt meje, shikimin tënd plot me mëshirë. Shikoje grumbullin e nyjeve që mbysin jetën time. Ti e një dëshpërimin tim dhe dhimbjen time. E di sa më paralizojnë këto nyje, o Mari, nën e nga kërkuar nga Zoti që ti zgjidhësh nyjet e jetës sime, të bive të tu. Vë në duart e tua shiritin e jetës sime. Në duart e tua nuk ekziston një nyje që ti nuk mund të zgjidhësh. Nën e gjithë pushteshme, me hirin dhe fuqinë tënde të ndërmjetësisë pranëbirit tënd Jezusit, shpëtimtarit tim, merr sot këto nyje. Për lavdinë e hyjit, të kërkoj që ta zgjidhësh e ta zgjidhësh përgjithmonë. Shpresoj në ty. Je vetmja ngushëlluese që Zoti më ka dhënë. Je forca e forcës sime dobët, pasuria e varfërisë sime, lirimi nga çdo gjë që më pengon të jem me Krishtin. Pranoje thirrjen time, më ruaj, më drejto, më mbro, ji streha ime. Maria që zgjodh nyjet, lutu për mu.
në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen.